Përshëndetje të dashur nxënës. Mirëse po takohemi përsëri me mua mësuese në Valbon. Sot, në lëndën e gjuhës shqipe, do të zhvillojmë një njësi të re mësimore. Sot së bashku do të punojmë tingullin dhe shkronjën V dhe pastaj tingullin dhe shkronjën Y. Rezultatet e të nxënit të lëndës. Dëgjon, identifikon dhe shqipton drejt tingujt zanor dhe bashktinglor. Lloji i orës mësimore është zhvillim. Fëmi të dashur, kjo është shkronja V. Ta shqiptojmë së bashku. V. V. Çfarë është kjo, fëmi të dashur? Kjo është veza. A ju pëlqejnë vezët? A hani ju shpesh vezë? Po kjo. A njihni ju këtë instrument muzikor? Kjo pra është violina. Me çfarë i dëgjojmë ne tingujt e bukur të violinës? I dëgjojmë me vesh. Ky është veshi. Veshi. Fëmi, a keni udhëtuar ndonjëherë në det? Me çka udhëtojmë në det? Me këtë varkën që shohim në këtë fotografi. Kjo pra është varka. Varka. Kur jemi te deti, pa më thani në cilën stini shkojmë në det? Në stinën më të bukur të vitit, pra në stinën e verës. Kjo është një pamje vere. Po tani në cilën stin jemi? Kjo pamje na tregon bukuritë e stinës së vjeshtës. Pra, kjo është vjeshta, fëmi të dashur. Gjetëm së bashku fjalë që fillojnë me shkronjën V. Ju sigurisht mund të gjeni edhe fjalë të tjera me këtë shkronjë. Por si shkruhet shkronja V, fëmi të dashur? Ky është grafiku i shkronjës V. Nisemi nga sipër dhe bëjmë një vijë vertikale të pjertë, pra do të zbresim poshtë. Pa shkëputur dorën do të bëjmë përsëri një vijë, por duke u ngjitur lartë. E përsërisim edhe një herë me mësuesen? Gati jeni, fëmi? Jeni gati kështu me dorën në ajër? Nga lartë, poshtë, dhe nga poshtë, lartë. Ju mund të shkruani në fletore tuaja edhe në këtë formë. Kjo është shkronja V. Mirë po duhet të keni kujdes të ruani largësin nga shkronja në shkronjë. Të kalon tani tek një ushtrim. Mësuesja ju ka dhënë disa fotografi. Ju duke par fotografin, do të lexoni fjalën, sepse ju akoma nuk dini të lexoni duke u mbështetur tek shkronja. Pra, figura e parë është vala, një shtres uji në sipërfaqen e detit që lëviz, ngritet e ulet zakonisht nga era. Vala. Poshtë mësuesja ka shkruar fjalën, por ka harruar pa shkruar një shkronjë. Mund ta gjeni ju se cila është kjo shkronjë? Gati? Atëherë, unë kanë lënë pa shkruar shkronjën V. Pra shkronja e pare kësaj fjale është shkronja V. Shohim këtu poshtë një tavolin. E shohim së bashku tavolina. Për sëri këtu kam lënë një shkronjë pa vendosur. Cila është ajo? Ju mund të shihni me kujdes, atëherë këtu mungon shkronja V, e cila gjendet në mes të fjalës tavolina. Avioni, fëmi, është një mjet transporti i transportit ajror. Avioni, kujdes, unë kam lënë pa shkruar një shkronjë. Cila është ajo? Është shkronja V. Ndërsa këtu poshtë kemi një em prej plastikës. Zakonisht e rumbullakët që shërben për të nxjerë ujë nga pusi. Si quhet kjo? E njihni, është kova. Mirë po dhe këtu mungon shkronja V, e cila gjendet në mes të fjalës kova. Vazhdojmë fëmitën barë me punimin e tingullit dhe shkronjës Y. Bashk do të shkruajmë dhe shqiptojmë shkronjën Y në fjalë të ndryshme, të cilat fillojnë me këtë shkronjë ose ka në mes të fjalës këtë shkronjë. E shohim? Kjo është shkronja Y. E shqiptojmë së bashku, y, y.
Shkronja y është një zanore. Ne kemi mësuar që gjuha Shqipe ka 7 zanore. I kujtojmë edhe njëherë së bashku. A, I, E, E, U, O dhe Y. Pra shkronja Y është zanorja e fundit që ne mësojmë. Shohim figurën. Besoj e njihni se kush është. Ky është një ylber. Dini ju se kur shfaqet ylberi? Pa kujtoni, gjithmonë pas shiut, sa po rrezet e para të diellit na dalin, ne shohim ylberin. Shohim çfarë ka në qiell. Pa mendoni, yje? Po vetëm në qiell ka yje? Po këtu çfarë kemi? Këtu kemi një yll deti. Pikërisht është fjala ylli. Kemi përsëri shkronjën y. Besoj të gjithëve mësuesja ju vendos nga një yll në detyrat tuaja kur ju punoni bukur. Vazhdojmë tutje nxënës të dashur. Nëse shohim këtu një pamje të bukur që besoj të gjithëve na pëlqen, çfarë shihni në figurë? Ky është pylli. Përsëri kemi shkronjën y. O, sa bukur! Zërat që na vijnë më shpesh në vesh në pyll janë zërat e zogjve, që ne i quajmë cicërima, e kemi thënë edhe herë të tjera. Po ky zogu cili është? A ju kujtohet? Kjo është një dallëndyshe. Dallëndyshja është ndryshe zogu që lajmëron pranverën. Ju ka marrë mali fëmi të dashur? Për çfarë? Për plazhin? Por çfarë na duhet për në plazh? Na duhen pikërisht syzet. Syzet. Po në këtë fotografin poshtë, çfarë shohim? Si mendoni? Ky është qyteti. Pra përsëri kemi shkronjën y të përdorur në fjalët që ju sapo i keni zbuluar. Grafiku i shkronjës y. Ky është grafiku i shkronjës y, e cila shkruhet deri te mesi i rreshtit, sikur shkronja V, një vi nga sipër poshtë, edhe via tjetër e pjartë, dhe via e tretë është një vi e drejtë nga lart poshtë. E përsërisim edhe një herë fëmijë të dashur dhe shikojmë me vëmendje. Kjo është shkronja y. Shkronjën y, ju mund ta shkruani kështu në fletorët tuaja. Y, y, y. Tani fëmijë të dashur, juftoj që të hapni fletorët tuaja, të merrni lapsin në dorë, të të përcjellni udhëzimet e mësueses. Tani besoj se jeni gati. Kujdes fëmijë. Ju duhet të ruani largësin nga shkronja në shkronjë, se dhe duhet të mbani drejtimin mes rreshtave. Këtë u a thonë shpesh dhe u a përsërisin shpesh mësuese tuaja. Edhe mësuesja këtu në televizion do u a thotë, sepse duket më bukur kur shkruajmë dhe lexojmë shkronjën. Shkruajmë V, V, V. Ashtu edhe një resht, V, V, V. Shkruajmë së bashku fjalën veshi dhe vizatojmë një vesh. Ashtu që sa herë e shohim veshin, të na kujtohet shkronja V. Njësoj të shkruajmë edhe shkronjën Y, gjithmonë duke ruajtur largësin mes shkronjave dhe drejtimin në mes rreshtash. Y, Y. Do të shkruajmë së bashku fjalën ylberi, ylberi i bukur, ylberi i dashur për fëmijët, e vizatojmë ylberin, dhe kështu të duket fletorja juaj. Fëmijë të dashur, unë ju falenderoj për vëmendje, deri në takimin ton të radhës, miru pafshin.